Grupi parlamentar e Alianca për Ndryshim me në krye Republikanin Fatmir Mediu ka propozuar që opozita të dalë si trupe vetme në negociata për presidentin e ardhshëm të Republikës. Nga kryesia e kuvendit Mediu i risolli në kujtes kolegëve të tij, precedent që janë ndjekur më parë. E para opozita ka detyrimin për të ofruar një proces konsensual. Për këtë ka të nevojshme pavarësisht se përfaqësohet në grupe parlamentare të ndryshme, të negocioj si një trup e vetme, me një përfaqësi e cila duhet të rënd dakord nga të gjithë përfaqësuesit parlamentar opozitar, si një trup negocimi me përfaqësit plot mandatit opozitar. Para medjave kreu i republikanve, tregoi edhe nga cilat fusha do duhet që sipas tij të zgjidhet kreu i shtetit që të jetë mbi palët. Konkretisht mendoj se propozimi dhe përzgjedhja nga fusha e politikës diplomatike dhe asaj akademike do të ishin një bazë mirë për fillimin e negociatave për të përcaktuar si kandidaturat e mundshme për presidentin e Republikës dhe shmangin e përzgjedhjes së një anshme të presidentit të Republikës. Do tjetë grupi parlamentar demokrat që do të vendosë si për negociatat për presidentin, ashtu edhe për ftesën e Mediut, pohoi kreu i grupit parlamentar të PD-n Kelej Dalibeaj. Besoj është e qartë, do tjetë grupi parlamentar i Partisë Demokratike, cili do të mbajë qëndrimin e vetë për gjithçka mbi procesin, mbi produktin, mbi kriteret, edhe mbi gjithçka tjetër që ka lidhje me presidentin e Republikës. Tashmë është bërë, po themi, rutinë, mbledhja e grupit parlamentar, ka thënë gjithmonë që do duhet të vazhdojmë që kolegialiteti, edhe në frymë të asaj që thash pak më parë, që nuk është presidenti i deputetëve, guliteni në mendje këtë, është president i shqiptarëve. Këtë të mërkur, socialistët kanë njoftuar nisjen e negociatave me grupet e tjera parlamentare në kuvend, sa i përket zgjedhjes së presidentit të Republikës.